Përmbledhja e ngjarjeve kryesore të ditës në Radio 7. Berlini vijon të bëjë thirrje Maqedonisë së Veriut për miratimin e ndryshimeve kushtetuese. Ambasadoria gjermane Anke Holstein është e bindur se këto kërkesa nuk janë më kosto për vendin, por të rëndësishme për integrimin në Bashkimin Evropian. Në një intervistë për Nezavisen, Holstein tha se nuk ka alternativë tjetër për këto ndryshime kushtetuese. Të gjithë ata që kujdesen për të ardhmen evropiane të vendit duhet të bashkëpunojnë me spalve. E ardhmja e vendit duhet të jetë mbi interesat e partive individuale, deklaroi Holstein, sipas saj Maqedonia e Veriut nuk e meriton të shkuputet nga rruga europiane. Washingtoni bashkohet thirrjeve të Berlinit zyrtar në shkup për miratimin e ndryshimeve kushtetuese. Ambasadore e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Maqedoninë e Veriut kërkoi që funksionarët të veprojnë sa më parë në interes të qytetarëve. E inkurajojmë udhëheqësinë dhe funksionarët e zgjedhur të veprojnë në interes të qytetarëve dhe të bëjnë ndryshime të dhura që do të mundësojnë hapen e negociatave aderuese drejt Bashkimit Evropian, deklaroi Angela Aguilera. E dim se janë vendime të vështira për këtë vend. Ne do të mbështesim gjithçka që do t'ju afrojë drejt Bashkimit Evropian, tha Angela Aguilera, ambasadore SBA-s në Maqedoninë e Veriut. Vazhdon largimi mjekëve në Maqedoninë e Veriut. Në 5 vitet e fundit 939 mjek janë larguar nga vendi. Në disa komuna si Dojran dhe Çash mungojnë mjekëtam. Nëse vazhdon kjo prirje ikjes nga 5 në 10 vitet e ardhme, nuk do të kemi më mjekëtam, paralajmëroi kryetari i mjekëve të përgjithshëm Dragan Gjorgjevski. Për mungesën e mjekëve dhe shërbimeve në disa qendra shëndetësore, ministri i Shëndetësisë Bekim Sali ka thënë se duhet të reduktohet numri i institucioneve shëndetësore në për disa komuna, duke marrë si shembull Strugën dhe Orin. Kjo nuk kupton se nuk kemi nevojë që në dy qytete të afërta të kemi 8 kujdestari, ku mund të kemi 2, ka deklaruar më herët ministri i Shëndetësisë i Maqedonisë së Veriut. Autoritetet gjermane synojnë të dyfishojnë kuotën për emigrimin e punëtorëve të pakualifikuar nga vendet e rajonit. Sipas ligjeve aktuale, fuqia e kualifikuar punëtore mund të vinë në Gjermani nga të gjitha vendet e botës, për më tepër të ndjekim kronikën. Në një projektlisht të përgatitur nga Ministria Federale e Punës dhe Ministria e Brëndshme e Gjermanisë, thuhet se pritet një dyfishim i kuotave për imigrimin e punëtorëve të pakualifikuar nga Shqipëria, Kosova, Maqedonia e Veriut, Serbia, Mali Zi dhe Bosnjë-Hercegovina. Në të ardhmen në vend të 25.000 punëtorëve, sa lejon tani me rregulloren për Ballkanin Perëndimor, numri do të dyfishohet në 50.000 punëtorë pa kualifikime, të cilët brenda një viti mund të vinë në Gjermani. Ta punëtor duhet të gjejnë së pari një kontratë pune, pastaj duhet të kërkojnë termin për një vizë pune në ambasada gjermane në vendin ku jetojnë. Kjo rregullore është hartuar pas valës së parë të krizës së refugjatëve në vitin 2015 e 2016. Ideja e Berlinit ishte që njerëzit nga Ballkani Perëndimor, në vend që të kërkonin pa shpresë azil politik, duhet të përpiqeshin të gjenin punë në Gjermani. Rajoni. Presidenca suedeze e Bashkimit Evropian fillon konsultimet me vendet anëtare lidhur me kërkesën e Kosovës për antarësim në Union. Konfirmimi vjen nga ambasadori suedis në Bashkimin Evropian në Bruxelles. Në një takim me gazetarët akredituar në Bruxelles, Lars Danielsson shpalosi prioritetet e Suedis gjatë kryesimit të saj me Këshillin e Bashkimit Evropian. Kemi 5 vende që nuk e njohin Kosovën dhe është e natyrshme që me to të konsultohem së pari, tha Danielsson. Përfaqësuesi i prerëshëm i Suedis në Bashkimin Evropian sqaroi se vendimi se si do të veprohet me aplikimin e Kosovës për antarësim në BE është jo vetëm procedural, por dhe politik. Pasi një shtet aplikon për antarësim në BE, Këshilli kërkon nga Komisioni Evropian të hartojë mendimin nëse aplikuesi i përmbush apo jo kushtet për status kandidat dhe për nisjen e negociatave të antarësimit. Më 15 ditor 2022 Kosova dorëzoi kërkesën formale për antarësim në Bashkimin Evropian. Ministri i Mbrojtjes Armand Mehaj përmes një video mesazhi të publikuar në rrjetin social Facebook u ka bërë thirrje të rinjve të rejave të Kosovës që t'i bashkohen forcës së sigurisë së Kosovës. Mehaj ka thënë se kanë mbetur dhe një javë deri në mbylljen e procesit të tretë të rekrutimit brenda 2 viteve. Të rinjve të reja të këtij vendi pa dallim etnie, ju ftoj të aplikoni për t'u bashkangjitur ushtrisë së Republikës së Kosovës, që ka një vizion të qartë drejt antarësimit në NATO, ka thënë Mehaj. Këshilltari i Departamentit të Shtetit, Derek Collet, do të qëndrojë në Kosovë dhe rajon më 11 janar. Kështu ka njoftuar Departamenti Amerikan i Shtetit, ku thuhet se vizita e Collet në Maqedoninë e Veriut, Kosovë dhe Serbi nga 11 deri në 13 janar synon të nënvizojë përkushtimin e qëndrueshëm të SBA-s për paqen, stabilitetin dhe prosperitetin në Ballkanin Perëndimor. Më 11 janar, këshilltari Collet fillimisht do të udhëtojë në Shkup, ndërsa po këtë ditë do të vazhdojë rrugën për në Kosovë, ku thuajse do të takoj krerë shtetëror me qëllim të diskutimit të përpjekjeve amerikane për të arritur njohjen reciproke Kosovë-Serbi.
Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Virozat e stinës e gripi stinor po kryojnë flux e rath të gjata pritje në urgjensën pediatrike në Tiran. Të alarmuar nga situata e kryuar prindërit shprehen të shqetsuar për pritje që shkojnë deri në 4 orë dhe për mungesën e mjekve për përballimin e këti fluxi. Në pediatrinë e QSOT-s në kryeqytet, rekomandohet fillimisht konsult tek mjeku i familjes para paraqitjes në urgjensë për të shmangur fluxin e kërkohet mos përdorimi antibiotikve pa recet nga specialisti. Konfindustria në Shqipëri kërkon rishikim të çmimeve nga ana e bordit të transparencës. Si pas i deklaratet e saj, çmimet në Shqipëri nuk përkojnë me rënjen e pësuar në tregjit ndërkomtare. Duke u referuar të dhënave nga bursat ndërkomtare, Konfindustria thotë se çmimi aktual për naftën duhet të ishte të paktën në nivelin 183 lekve. Më 20 dhjetor, bordi i transparencës përcaktoi çmimet e reja, ku kishte një ulje prej 3 lekësh për çmimin e naftës dhe 1 lekësh për çmimin e benzinës. Nga 20 dhjetori, nafta tregtohet me 199 lek për liter, benzina shitet me 177 dhe gazi me 71 lek për liter. 8 milion euro është fondi vënë në dispozicion nga qeveria shqiptare për të mbështetur 2500 familjet e para për blerjen e paneleve diellore, ku 70% e vlerës së tyre mbulohet nga qeveria. Gjatë prezantimit të prioriteteve për vitin 2023, ministrja Belinda Balluku premtoi 10 fishim të përfituesve nga kjo ndihmë. Gjatë vitit 2023, ne planifikojmë që ky numër familjesh të arrijë 20.000 në total, duke e quar kështu subvencionin e qeverisë në 8 milion euro. Në këtë mënyrë parashikohet një ulje e kostove të konsumit energjisë elektrike me rreth 20% për këto familje. Kemi subvencionuar familjet shqiptare që kanë pasur dëshirë që në banesën e tyre të vendosin panele diellore me 70% të kostos për këto panele. Kështu që sot që flasim, një fond i vendosur në dispozicion për 2000 familjet e para, kemi operative 1040 njësi. 20% e konsumit të faturës të një familje është ngroja e ujit. Vetëm për vitin 2022, përfitues nga ky projekt ishin rreth 2500 familje shqiptare. Tirana dhe Beogradi janë dy prej kryeqyteteve më të shtrenjta në rajon, ndërsa më të lirat janë Shkupi dhe Prishtina, për më tepër të ndjeke materialin e përgatitur. Publikohet indeksi i kostos së jetesës për vitin 2023. Databazi më i madh në botë Numbeo publikoi të dhënat për çmimet e mallrave të konsumit, duke përfshirë sendet ushqimore, restorantet, transportin dhe shërbimet komunale. Në kryeqytetet e rajonit kosto jetesës është mesatarisht më pak se sa 50% e asaj të New Yorkut. Tirana dhe Beogradi më të shtrejtat në rajon, më e lira Shkupi dhe Prishtina. Në krahasim me vitin e mëparshëm kur indeksi ishte 38.7 për kryeqytetin shqiptar, Tirana rezulton se është bërë më e shtrenjtë. Por brenda rajonit, më i shtrenjti është Beogradi, me 42.4% të mesatarës së New Yorkut. Indeksi i kostos së jetesës nuk përfshin shpenzimet akomodimit si qiraja ose hipoteka. Qytetet më të shtrenjta në Europë janë në Zvicër. Në Francë, qyteti më i shtrenjtë është Nicë, ndërsa në Itali, më i shtrenjta është Milano. Prokuroria speciale kundër korrupsionit pëson ndryshime pas zgjedhjes së kreut të ri Altin Dumani. Në këtë kushte Adnan Dujoli me drejtimin e seksionit të krimit të organizuar, ai zëvendëson në detyrë kreun e ri të institucionit, ndërsa Arben Kraja, i cili mbajti për 3 vite postin e kreut të SPAK, do të jetë drejtues për bashkëpunimin ndërkombëtar dhe hetimet e përbashkëta, duke zëvendësuar kështu prokurorin Enet Nakuçi. Pas plotësimit të drejtuesve të sektorëve hapet gara dhe për zgjedhjen e zëvendës kryetarit mes tre krerëve të tyre. Bota. Gjermania pranon mundësinë e dërgimit edhe të tankeve në mbështetje të Kievit në përballje me Rusinë. Ministri gjerman i ekonomisë Robert Habeck tha se nuk përjashtohet kjo mundësi. Javën e kaluar Gjermania bëri të ditur se do të dorëzonte rreth 40 automjete luftarake të këmbësorisë marrë në Ukrainë para fundit të marsit. Rusia thellon bashkëpunimin me Bielorusinë. Të dyja vendet pritet të zhvillojnë stërvitje të përbashkëta ushtarake në mes të janarit. Në njoftim thuajse do të përfshihen divizionet e aerit. Pritet që stërvitja të nisë më 16 janar dhe të përfundojë me një shkurt. Konfirmohet mbritja në Republikën e Bielorusisë të komponentit të avionit me forcat ushtarake të Federatës Ruse. Gjatë stërvitjes taktike për fluturime, do të përfshihen të gjitha fushat ajrore dhe terrene stërvitore të forcave ajrore dhe të mbrojtjes të Bielorusisë.
Presidenti Amerikan Joe Biden dënoi të dielën sulmet e mbështetësve të ish-presidentit të Brazilit, Jair Bolsonaro, në kongresin e vendit, gjukatën e lartë e palatin presidencial. U dënoi sulmi ndaj demokracisë, transferimit pajisor të pushtetit në Brazil. Institucionet demokratike të Brazilit kanë mbështetjen tonë të plotë dhe vullneti i popullit brazilian nuk duhet të minohet, shkroi presidenti Amerikan Joe Biden në Twitter, të dielën në mbrëmje pas një vizite në El Paso, Texas. Zbulohen në Poloni më shumë se 400 objekte me vlerë të brendshme të zhdukur gjatë luftës së dytë botërore. Materialet të gjetën gjatë një restaurimi në parkun qendror të Lodz. Sipas historianëve, këto objekte mendohet se janë groposur nga vetpronarët e tyre, me shpresë se një ditë do t'i rimerrin sërish. Ndër objektet e gjetura janë pjata të argjenta, shandan dhe mbajtës e bijuterish. Ekspertët janë të mendimit se materialet do rrugohen në Muzeun e Arkeologjisë. Më shumë se 6 milion e brenjë u shfarosu në kampe nazite gjatë luftës së dytë botërore, ku 3 milion u azgjësuan vetëm në Poloni. Sport. Sylvio Mendes Campos Jr. është trajneri i ri kombëtares së futbollit të Shqipërisë. Ai merr detyrën e italianit Eduardo Reja. Ky i fundit qëndroi për rreth 3 vite e gjysmë në krye të kombëtares. I njohur për publikun si Silvinho, ai përzgjodhi si ndihmës të tij argentinasin Pablo Javier Zabaleta Quiroz dhe brazilianin Dorival Guidoni Jr. Marveshja mes Federatës Shqiptare të Futbollit dhe stafit të ri, drejtuar nga Silvinho, parashikon një kozgjatë 18 mujorit deri në përfundim të Euro 2024, dhe aspekti financiar do të bazohet në rezultatet dhe arritjet e objektivave. Presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit prezantoi arsyet e zgjedhjes së brazilianit Silvinho në krye të kombëtarës së futbollit. Në një konferencë për shtyp mbajtur në Tiranë pranit të Edi Rejës dhe Silvinho, Armen Duka është i bindur se përvoja e tyre me ekipe shumë të mëdha do të ndihmojë kombëtarën kuqezi. Ne kemi arritur një marrëveshje për të drejtuar ekipin kombëtar në deri në përfundim të kampionatit evropian 2024. Jo pa qëllim, kontrata është deri në fundin të Europian, pra që të tregon që objektivi juni është i qartë për të marrë pjesë në 2024. Dëshira dhe pasioni për të çuar më lart përfaqësuesen shqiptare për aktivitetet ndërkombëtare janë disa nga arsyet e prezantuara nga Silvinho që çua në pranimin ofertës së Dukës. Ne kemi shumë dëshirë që të bëjmë mirë, të sjellim rezultate pozitive. Që ta çojmë këtë kombëtare në vendin e duhur, në vende të rëndësishme. Pra për këtë arsye jemi këtu. Pra të paqë takova presidentin këtë pas tek ai anke anoi. Dhe mendoj që ai pa tek ne urinë dhe dëshirën për të sjellë rezultate pozitive. Ndërsa Edi Reja prezantoi disa nga arritjet në krye të kombëtarës. Çdo rrugëtim ka një fund, kemi bërë të luajnë për të parë rreth 40 lojtarë, kemi marrë rezultate fituese. Kemi qenë shumë afër për të kualifikuar në botror, dhe për një pik mund edhe të kishim arritur të kalonim në eliminatoret për të kaluar në botror. Ndoqët edicionin informativ të lajmeve në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.